Një grup i vogël mbështetësish të PD-s dolën edhe këtë të njëjtë në protestën e thirrur te godina e Bashkisë së Tiranës. Edhe pse periudha e pushimeve pothuajse është mbyllur, sërish te godina e Bashkisë dolën pak qytetar apo dhe vetë zyrtar të Selis Blu. Kjo duket se ka shqetësuar Flamur Nokën, që pas izolimit të Berishës në 10 orë ka marrë frenat e drejtimit në Selim Blu. Ky angazhim kërkon më së paku pjesëmarrjen e çdo antari, antareje të kryesisë të grupit parlamentar, Këshillit Kombëtar dhe pastaj edhe të strukturave të tjera të varësisë, deri tek antarët dhe mbështetësit tanë në këtë aksion. Duhet të rifillojmë angazhimin në protestat tek Bashkia dhe Rruga e Shpresës. Protestat nuk janë detyrë vetëm e antarëve dhe simpatizantëve tanë. Jemi kryesi e Partisë Demokratike dhe duhet jemi në ballë të çdo aksioni, proteste, përballje dhe revolte. Njësoj si mesazhet e Berishës, çdo mbrëmje nga balkoni, edhe Flamur Noka po flet për një stin protestash e revolte, që do duhet të nisë PD-ja, por numrat deri më tani nuk e premtojnë ende një gjë të tillë.